Shikoni që dashuri të madhe në ka dhënë ati, të quemi bi të Perëndis. Dhe me të vërtet jemi, prandaj bota nuk na njeh sepse nuk e ka njohur as atë. Fort të dashur, tani jemi bi të Perëndis dhe nuk na është shfaqur ende se çfarë do të jemi. Por dim që kur të shfaqet Krishti, do të jemi të ngjashëm me të, sepse do ta shohim ashtu siç është. Dhe kush ka këtë shpresë tek ai, bëhet i pastër, sikurse është i pastër ai. Kush bën mëkat, shkel ligjin e Mojsiut, sepse mëkati është shkelja e këtij ligji. Ju e dini se Jezu Krishti u shfaq për të marrë mbi vete mëkatet, dhe në të nuk ka mëkat. Kush qëndron në të, nuk mëkaton. Kush mëkaton, nuk e ka parë dhe nuk e ka njohur atë. Bijtë mi, të mos ju mashtroj askush. Ai që bën drejtsinë është i drejtë, sikurse është i drejtë Jezu Krishti. Ai që bën mëkat është nga djalli, sepse djalli mëkatoi që nga fillimi. Prandaj u shfaq biri Perëndis për të shkatëruar veprat e djallit. Kush ka lindur nga Perëndia nuk bën mëkat, sepse fara e jetës së Perëndis qëndron në të dhe nuk mund të mëkatoj meqense ka lindur nga Perëndia. Ja nga dallohen qartë bijtë e Perëndis nga bijtë e djallit. Kush nuk bën atë që është e drejtë dhe nuk do vëllain e vet, nuk është nga Perëndia. Kjo është porosia që keni dëgjuar që nga fillimi. Ta duam njëri tjetrin. Jo si Kaini, që ishte nga iligu dhe vrau vëllain e vet. Dhe përse e vrau? Nga që veprat e tij ishin të liga, ndërsa veprat e vëllait të tij ishin të drejtë. Mos u habitni, vëllezër, nëse bota ju urren. Ne e dim që kemi kaluar nga vdekja në jetë, sepse i duam vëllezërit. Ai që nuk ka dashuri mbetet në vdekje. Kush urren vëllan është njeri vrasës, dhe ju e dini se asnjë njeri vrasës nuk ka jetë të amshuar. Ja si e njohëm dashurinë. Jezu Krishti dha jetën e tij për ne, prandaj edhe ne duhet të japim jetën për vëllezërit tanë. Nëse dikush që ka të mirat e kësaj bote shikon vëllain e vet në nevojë, por e ngurtëson zemrën ndaj tij, si mund të qëndrojë në të dashuria e Perëndis? Bijtë mi, të mos duam me fjala me gojë, por me vepra dhe me të vërtetë. Ja si do ta dim se jemi nga e vërteta dhe zemra jon do të ketë siguri para Perëndis? Edhe nëse zemra na padit, Perëndia është më i madh se zemra jon dhe njeh gjithçka. Fort të dashur, nëse zemra jon nuk na dënon, kemi siguri para Perëndis dhe do të marrim prej tij ç'të kërkojmë, sepse zbatojmë urdhërimet e tij dhe bëjmë gjërat që i pëlqejnë atij. Urdhërimi i tij është i besojmë emrit të birit të tij, Jezu Krisht, dhe të duam njëri tjetrin siç na urdhëroi ai. Ai që zbaton urdhërimet e tij, qëndron në Perëndin dhe Perëndia në të. Nga kjo gjë ne dim se Perëndia qëndron në ne, nga Shpirti i Shenjtë që na dha.